Në videot e postuar në YouTube në kanalin e saj zyrtar, Odeta Dume, moderatore e emisionit Pargjumë në Report TV, zhvillon një intervistë me një dëshmitar, i cili tregon fakte trondinëse mbi rëmbimin e vogëlushës. Gjatë intervistës, dëshmitari tregon se familjet e dinë mirë se çfarë ka ndodhur me Bleonën. Sipas tij, pesë vajzat që kanë qenë atë ditë me Bleonën e kanë nxjerrë në prit vogëlushën, ndërsa e kjo e fundit u rrëmbye nga një djalë që jetonte në një fshat tjetër të Kuksit.